Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Flasim tani për artin dhe kulturën. Artistja suedeze Mia Enel ka ekspozuar në Galerinë Kod në Kryeministri 22 vizatime dhe piktura. Ekspozita e titulluar Tani, Tani, Tani sjell veprat e piktores për përjetimet e së përditshme sipas këndvështrimit dhe imagjinatës së saj. Shohim kronikën. Piktoria suedeze Mia Enel ka ekspozuar në Galerinë Kod në ambientet e Kryeministrisë veprat e saj për përjetimet e së përditshmes. Me pikturat dhe vizatime disi të ndryshme në stil dhe në tema, Enel vendos një fill të padukshëm midis fantazisë dhe realitetit e dëshirës për jetën. Nuk është hera e parë për artisten suedeze që vjen në Shqipëri, por e para herë që çel ekspozitën e saj personale, të kuruar nga agenti Gjikola. Mia Enel e vlerëson Shqipërinë për artistët fantastik, siç i cilëson, dhe është e lumtur që sjell artin e saj në vendin tonë. Shqipëria ka shumë artistë fantastik, të cilët janë dokumentuar në shumë dokumenta në Bienalen e Venecias, në hapësirat e artit në të gjithë botën. Unë jam shumë e lumtur që të sjell artin tim këtu. 22 vizatime dhe piktura nën titullin Now, Now, Now. Sillin te çdo kush një përjetim unik për të përditshmën njerëzore, por sipas këndvështrimit dhe imagjinatës së artistes. Në oktober, kur vizitova për herë të parë Kodin, pash që këto piktura dhe këto vizatime mund të funksiononin shumë mirë në këtë hapësirë. Jam vërtet shumë e lumtur që kjo mund të ishte e mundur dhe rezultati është shfaqur shumë mirë. Është vërtet një vendodhje shumë e pazakontë, por kjo do të thotë shumë sepse është një hapësirë enkas për ekspozita. Vërtet që shpresoj që do të mund të vizitoj dhe të rivizitoj këtë vend dhe që të qëndroj pak më shumë bashkë me këto vepra arte. Ekspozita do të qëndrojë e hapur deri më 9 mars në ambientet e Kod. Dhe unë kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio pikërisht këtë artiste të madhe suedeze, Mia Enel, bashkë edhe me kuratorin e ekspozitës së çelur në Kod në Kryeministri me Genti Gjikolën. Përshëndetje, mirë se vini në studion tonë të lajmeve për të folur për artin, për kulturën, për të folur së pari për këtë ekspozitë që përmban 22 punime. Faleminderit që jeni së pari këtu. Hello and welcome here to the show and talk about your exhibition here in Albania. Tani, Tani, Tani është titulluar kjo ekspozitë. Është një titull të reqës dhe që godet. Pse ky titull, mund të na e shpjegoni, ju lutem? Now, Now, Now. It's a striking title and a great way to announce your work. Why did you choose your title like this and the title of the exhibition? First of all, it's a title that works both in Albanian and in English. That was very important. And it's a title that relates both to my works and to life in many ways. Është një titull i cili punon shumë mirë, ka efekt, si në shqip ashtu edhe në anglisht. Now, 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 Tani, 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 rrokjet janë të njëjta. Është diçka që reflekton edhe si momentin tonë në jetë, ashtu dhe pjesën me të cilën neve përjetojmë të tashmen. And there is one drawing in the exhibition, and that is entitled Now, as in Now, Now, Now. But I think most of the works are individually important, so they have their own moment. But also in life it's important that we realize it doesn't last forever. We need to focus in on the moment in everyday moments and not to let life slip by in the speed of life. The speed of life. Një nga punimet e ekspozitës që është një vizatim quhet Now, Tani, dhe kjo përsërit 3 herë, Now, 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 Tani, Tani, Tani. Punët janë individuale, secila ka titullin e tyre, por është edhe një lloj reflektimi mbi momentin, mbi idenë se duhet jetoj momentin dhe nuk duhet i lëmë çastet na shkasin, na dalin të pandjera të pajetuara. Kjo është ajo që i bashkon të 22 punimet, cila është përmbajtja e tyre. Ju thatë që secila prej tyre ka një titull më vete. Njëra prej tyre cilësohesh Now, Tani, titullohesh ashtu. Cila është ajo që i bashkon të gjitha? Është pikërisht përjetimi ose moslënia e momentit të na ik? Is there a common thread in all your works? You told about all works being individual and having individual titles, not all grouped together under the Now. So are you talking about not letting the moments slip, as you talk?
before in your works, or is there a common theme that you describe through the works in this exhibition? There is definitely a strong line in my work, but I don't force it. It comes over time naturally. So I do my works as they come to me, one by one. And when I look at my work, I can still see a strong title, that theme that has not been forced upon me, but that is always there. Mënyra se si punoj unë është që kam një lloj inspirimi të caktuar, thot, I cili nuk është I sforcuar. Vjen tek unë dhe unë e nxjerr nëpërmjet punës. Dhe secila punë ka individualitetin e saj që për mua është shumë e rëndësishme të mos jetë I sforcuar. Dhe nëpërmjet daljes në dritë, secila punë krijon dhe titullin e saj. Shumë e bukur. Ju keni lindur, Mia, mund t'ju drejtohem me emër? Can I call you Mia? Yes, of course. Shumë I bukur emri Mia, më pëlqen. Ju keni lindur në Suedi, jeni shkolluar në Stockholm, më pas në Paris, jetoni aktualisht në New York të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Punët tuaja janë prezentuar në shumë ekspozita kolektive, vetjake, në muze, galeri të rëndësishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Europës. Shqipëria, ishte një zgjedhje rastësore, apo ishte në kalendarin e udhëtimeve që ju do duhet bënit për të prezentuar punët tuaja? You were born in Sweden, you were raised in Sweden, studied in Sweden, then went to Paris, and now you're living in New York City. You've shown across the United States and Europe in important institutions and prominent collections. Was Albania part of this itinerary, artistic itinerary of your life, or how did you come to show your works here? First of all, I feel that art, poetry has no borders, so I have lived in many places, and I've always been curious about different places. So in Sweden also I grew up between Sweden and Belgium in the 70s, and mostly in Sweden for the following years. France was a good choice for me. It was quite different from the Swedish culture. And after 10 years there, I moved to New York, which is every country, every nation, and then I continue being curious. So I discovered Albania recently, and maybe. Yes. Unë thot jam lindur nëpërmjet shumë kulturash, si thuash jam produkti shumë kulturave. Linda në Suedi, pastaj kalova që të jetoj në Belgjik. Nga Belgjika u ktheva po prapë në Suedi, nga Suedia shkova në Francë, nga Franca tash jam në New York. Kam një amalgam eksperiencash, sepse e tillë ka qenë jeta ime. Për mua nuk ka rëndësi se në cilin vend jam për aq kohë sa unë mendoj se poezia dhe arti nuk kanë kufi. Për mua nuk është e rëndësishme se ku prodhohet ose ku ekspozohet arti. Unë jetoj në New York, që është një vend që përmbledh të gjitha racat, të gjitha besimet, të gjitha kulturat, ku pyetje të tilla nuk është se kanë shumë vend. Përmes kronikës dëgjova se nuk është hera e parë që ju vini në Shqipëri. Është e sata herë dhe si e gjeni Shqipërinë? This is not your first time that you're visiting Albania. This is several times that you've come here in the country. What can you tell about your visits and how do you feel the changes here? The first time I came was this summer, and I traveled around Albania with my family, and then I came back in the fall, and I wanted to see the art spaces, see as much as I could of what was going on, which was, you know, a little bit limited, but I visited the COD, I went to the National Arts Gallery where I met Genti, I visited the Museum of Leaves, that touched me and I found it very interesting. The history of Albania, the changes, and I started thinking about proposing an exhibition for COD because I saw my work functioning in that space. Unë kam ardhur për herë të parë këtu në verë të këtij viti dhe pastaj erdha edhe në vjesht. Gjatë këtyre vizitave kam vizituar Kodin si një ndërtesë artistike. Pastaj në Galerinë Kombëtare të Arteve ku kam parë historinë e artit shqiptar dhe është gjatë kësaj vizite që ne jemi takuar së bashku me Mia. Dhe pastaj Muzeun e Gjetheve që më kalon një përshtypje jashtëzakonisht të madhe dhe një nga punët që është në ekspozitë që quhet E Vulosur, që
kur të realizon një zarf të madh, që ndoshta edhe shikojmë kronik, është e inspiruar nga kjo vizitë që ka Mia dhe sidomos kur u ktheva për herë të dytë që të shikoja kodin, hapësirën në cilën po ekspozohet, ndjeva pata ndjenjën se punët e mia mund të rinë shumë mirë në këtë lloj hapësire. Do të riktheheshit sërish në Shqipëri për të prezantuar punimet tuaja, ndoshta në një të ardhme për të jetuar, ju pëlqente? Would you come back to Albania to exhibit again and maybe to live here? Would you like it? It has crossed my mind. Edhe më ka shkuar në mend, E pyetja fundit për ju, sepse do ju pyes edhe juve pak në lidhje me këtë bashkëpunim. Kryeministri Rama, ju a pëlqeu pikturat? Did the Prime Minister Rama like your work? I think he understands what I'm doing, and I think he appreciates poetry in work. So, ideja ime është që ai e kupton shumë mirë se çfarë po bëj në artin tim, edhe është një person I cili e vlerëson artin dhe poezinë, kështu që besoj se e kupton. Më thoni dhe ju diçka në lidhje me këtë bashkëpunim, sa I rëndësishëm ishte për ju ky bashkëpunim me Mian? E preku dhe Mia Shpar, do ta them dhe unë, jemi njohur gjatë një vizite të Mias në Galerinë Kombëtare të Arteve, ku unë punoj, që udhëheq sektorin e ekspozitave. Gjatë saj bisede, që ishte një agend prej 15 minutash, po që zgjati rreth një orë, patëm mundësi që të shkëmbenim jashtëzakonisht shumë ide interesante mbi shqetësimet artistike, kërkimet artistike dhe mënyrën se si Mia konceptonte artin dhe se si arti është kryer në Shqipëri, sidomos gjatë periudhës komunizmit. Gjatë kësaj të bisede nuk kurse u fol për ekspozitën e Mias, po kur ajo e poqi në mendje idenë se mund të ktheheshte po përsëri në Shqipëri me një ekspozitë në kod, ishte ajo që I kërkoi strukturave përkatëse që unë të isha kuratori I kësaj ekspozite. Ju besoj jeni I kënaqur me bashkëpunimin me ta apo jo? Unë jam jashtëzakonisht I kënaqur. Mia është një artiste që ka një sens detaj, është një perfeksioniste dhe bashkëpunimi ka qenë vërtet shumë profesional në të gjitha aspektet. Kjo ekspozitë ka dalë kaq mirë për shkak të një bashkëpunimi shumë të mirë. Më jam shumë e kënaqur që një artiste si Mia na ka treguar botën e saj të brendshme përmes këtyre 22 punimeve. Na e ka treguar edhe ne shqiptarëve. Faleminderit shumë që ishit me mua në studio dhe ju uroj suksese në vazhdim. Thank you, Mia, for being with us here, showing your work and opening up to see your works as well here in Albania. Dua të them vetëm një gjë të fundit, ekspozita mund vizitohet çdo ditë nga ora 10, besoj, edhe pastaj mbasdite, është në kryeministrinë, katin e parë të ndërtesës. Është falas, ka ato procedurat e veta të hyrjes, por që mund shijohet nga të gjithë. Faleminderit shumë që ishit. Është për 2 muaj. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Për prezencën tuaj në studio. Faleminderit dhe juve. Në Shqip Mia. Faleminderit.